Kur jemi te suplemente doktoresh, është liver detox njëri prej suplementeve që aktualisht ka përhap vete në tregun vendor, sepse po konsiderohet si një prej suplementeve të besueshme dhe efektive në këtë aspekt. Çfarë mendimi keni ju? A keni Po, në treg është një kohë të gjatë, bile hulumtimet janë edhe ndërshekuj më herët, ajo është një lloj bime, si limarena, si libum marijuanat, shqipi thonë gjembaçi i qumshtit, është një bim e cila njerëzit e kanë përdorur edhe më herët para se të ekzistonte në farmacitë e ndryshme. Mirë po dhe në treg kemi pas shumë produkte bimore, se këto janë shtesa ushqimore, nuk janë barna me veprim, për shembull si barnat farmakologjike, kemi pas produkte të ndryshme, me emra të ndryshëm në treg në Kosovë. Tash është liver detoxi, është me të përmbajtje, mirë po kjo i ka dhe disa avantazhe, sepse përmban kalcium, i ka dhe artiçok një pjesë, edhe është pa qumsht, pa sojë, se gjithmonë duke menduar në atë pjesën e alergjenëve, pasi edhe alergjitë e ndryshme janë më të rritura në numër në kohët e... Gjithmonë njerëzimi ose kompanitë të ndryshme kanë menduar gjithmonë me anë bimore, për shembull si me çajra, si me... Atëherë, liver detoxi është një produkt i tillë, do me thonë është bimor, mirë po i kapsuluar në një kapsul të vetme që me qenë më lehtë e qasshme në treg edhe më lehtë për tu konsumuar. Liver detoxi ndikon në qelizat e mëlçisë, hepatocitit, ndikon në qelizat e shëndosha dhe në qelizat të cilat janë duke vuajtur. Mirë po kjo nuk ndikon për shembull të qelizat të cilat vetëm se janë shkatruar, për shembull siç është cirroza e ndonjë pjese apo kështu që personat të cilat kanë probleme me mëlçi në fazën fillestare, ndoshta edhe në stad pak më të avancuar, është mirë ta konsumojnë në mënyrë që të bëjnë detoksifikimin e organizmit, sepse liver detoxi ndihmon, mirë po edhe duke pasur parasysh edhe stilin e jetës, për shembull ushqime pa yndyrë, jo sheqerna shumë, jo alkool, jo barna pa kontroll, për shembull të blen barna të ndryshme në farmaci pa konsultën e mjekut apo pa kontrollën e mjekut. Liver detoxi është për të gjithë klientët, personat, si meshkuja, ashtu edhe femra, përveç se tek gratë shtatzana, gratë gjithdhënëse, edhe tek fëmijët e moshës shumë të re, nuk duhet të rekomandohet. Përndryshe, tek personat e rritur prej moshës 18 vjeçare, është një produkt shumë i rekomanduar, konsumohet 1 deri 2 herë në ditë pas ushqimit. Pas ushqimit, mirë po këtu është të pijet një kapsulë apo 2, varësisht nga niveli i problemeve që kemi dhe varësisht nga niveli i analize. Për shembull, nëse e kemi shumë yndyrën, kolesterol, trigliceride, apo mëlçin shumë të dhjamosur, atëherë shkojmë me 2 kapsula. Për shembull, sikur te njerëzit obez. Person obez është një person i cili ka 90 kg me një gjatësi mesatare. Mirë po person obez është edhe ai i cili ka 120 apo 30 kg, të cilët shumë shpesh i kemi në praktikën tonë. Atëherë personat me peshë shumë të madhe, shumë të lartë, atëherë rekomandohet që ti konsumojnë 2 kapsula në ditë, po me një gotë ujë.